Në Top Channel, kundër zhvillimet kryesore të ditës që ftoj të ndiqni. Prokuroria e Katanias nuk ka një procedim penal ndaj Sajmir Tahirit. Ish ministri paraqiti letrën e organit të akuzës që jetoi habilajt me datën e dieshme për të provuar pafajësinë e tij dhe sipas tij përdorimin politik të prokurorisë shqiptare. Tahiri u shpreh indiferent ndaj përjashtimit nga grupi socialist dhe votës nesër të socialistëve kundër arrestit. Ai deklaroi se atij intereson vetëm e vërteta. Përgjigjet me njëherë kryeprokurori Adriatik Lalla thot se antimafia italiane ka treguar lidhjet mes grupeve kriminale shqiptare që trafikojnë drogë në Itali dhe atyre që kanë për detyrë t'i ndalojnë. Lalla shpreh shqetësimin e tij se kufiri nuk është kontrolluar dhe mbështeti prokurorët që jetojnë zyrtarët e lartë. Ai kërkoi që ata të punojnë të pafriksuar. Gjykata e la në burg për 20 ditë Nazer Seitin, antarin e bandës së Abilajt që kërkohet nga Italia. Gjykata i dha këtë kohë prokurorisë të sigurojë provat nga prokuroria italiane për ekstradimin e tij. Nazer Seiti në dosjen e prokurorisë së Katanias ishte skeduar si njeriu që kujdesej për infrastrukturën e trafikut të Ashashit që organizonin vëllezërit Habilaj. Policia ka ndaluar deri tani 1200 persona që kanë tentuar të dalin jashtë Shqipërisë për të kërkuar azil në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Shumica janë kapur në aeroport dhe sipas policisë ka nisur përdorimi i dokumenteve të falsifikuara kryesisht nga personat që nuk kanë Schengen dhe nuk mund të udhëtojnë. Qeveria bën tërheqjen e parë ndaj masës së kontestuar të TVSH-s për të gjithë. Tashmë nga ky taksim do të përjashtohen bizneset që kanë xhiro deri në 2 milion lekë në vit. Ndërkohë publikohet taksa e pronës e cila do të jetë 50 euro për çdo 100.000 euro. Por bizneset dhe sidomos ato të luksit do të përjashtohen. Nga porti i Durrësit më shumë mallra shkëmbehen me Italinë dhe Rusinë. Gjatë këtij viti statistika tregon një volum të përgjithshëm tregtar prej 2.1 milion ton mallrash me 63 porte të botës ku nuk mungon as Turkmenistani. Rritja e shkëmbimeve tregtare me Rusinë ka ardhur kohët e fundit, ndërsa në rritje janë edhe shkëmbimet me Turqinë. Paguaj me Google do të jetë shumë shpejt shërbimi më i ri që motori i kërkimit do të vendosë në përdorim, jo më me të dhënat apo kartë krediti, por vetëm me një klikim. Kompania ka nënshkruar marrëveshje me dhjetra shërbime pagesash dhe gjithçka mund të bëhet nëpërmjet smartphone-ve. Prokuroria e Katanias nuk ka një procedim penal ndaj Sajmir Tahirit. Ish ministri paraqiti letrën e organit të akuzës që jetoi habilajt me datën e dieshme për të provuar pafajësinë e tij dhe sipas tij përdorimin politik të prokurorisë shqiptare. Tahiri u shpreh indiferent ndaj përjashtimit nga grupi socialist dhe votës nesër të socialistëve kundër arrestit dhe deklaroi se atij intereson vetëm e vërteta. Ndaj ish ministri Tahiri, prokuroria e Katanias nuk ka patur procedim penal. Sajmir Tahiri nuk fsheu indinjatën e tij ndaj atyre që i akuzoi se po i hedhin balt kur publikoi shkresën zyrtare të prokurorisë italiane që konfirmonte se deri në datën 23 tetor 2017 ai nuk konsiderohej personën hetim prej tyre. Pra prokuroria e Katanias që ka hetuar 4 vjet këtë grupin kriminal ku sipas prokurorisë shqiptare bëj pjesë unë, nuk ka gjetur një lidhje të vetme qoftë dhe të largët me mua të denjë për të nisur një procedim penal apo hetim ndaj meje. Si ka mundësi që prokuroria jonë brenda 48 orëve kërkon arrestimin tim? Grupi socialisti deputetëve vendosi përjashtimin e tij të përkohshëm një ditë më parë, por gjithashtu vendosi që të mërkurën të votojë kundër arrestimit të tij. Tahiri duket i paprekur nga të dyja vendimet. Kam kërkuar mos shfrihem as pas partisë, as pas imunitetit, as pas pushtetit. Nëse ka deputet në Parlamentin e Shqipërisë që besojnë unë duhet arrestohem, përfshirë dhe deputetet e Partisë Socialiste, i ftoj ta bëjnë këtë. Me letrën e Katanias si provë sipas tij e pafajësisë, zoti Tahiri ka kthyer përgjigje atyre që sipas tij paralelisht me gjyqin penal po i bëjnë gjyq publik. Kanë marrë nga i pushkë edhe në baltë mbi mua, duke më bërë herë fajtor dhe herë viktim. Rrini pa asnjë merak, unë do e përballoj dhe këtë. Enkelejda Libea i tha se të mërkurën Parlamenti Shqiptar ka provën për të zgjedhur drejtësinë apo të marrë në mbrojtje krimin. Ai u referua votimit për kërkesën e prokurorisë për heqjen e imunitetit dhe arrestimin e Tahirit. Deputeti demokrata Libea i tha se letra që tregoi Sajmir Tahiri nuk ka vlerë. Letra që nxori sot Sajmir Tahiri mund të tullet për militantë e oborrit, po për askën tjetër.
Sipas opozitës, prokuroria e Katanias po procedon anëtarët e bandës që kanë kryer aktivitet kriminal në Itali dhe nuk e ka për detyrë të procedojë tahirin në Tiranë, që siç thon demokratët ka mbështetur dhe i ka hapur rrugën bandës në trafikun e drogës, por opozitën kjo është detyrë e prokurorisë shqiptare. Pikërisht, këtë detyrë të prokurorisë dhe të drejtësisë shqiptare, Edi Rama dhe Sajmir Tahiri po e pengojnë, duke mos pranuar kërkesën e saj. Në analizën e opozitës, me mbrojtjen e Tahirit nga 1800 faqe prova dhe dëshmi të antimafias italiane, Edi Rama po tregon dy standarde. Çdo qytetar shqiptar me këto prova do të ishte sot në burg. Por Sajmir Tahiri jo sepse ka mbrojtjen e Edi Ramës. Sepse Edi Rama është i kapur. Sepse Tahiri nuk do të rrinte duar kryq. Partia Demokratike dënoi atë që e quan sulm të Ramës kundër drejtësisë dhe pengim të saj me zgjatjen e marrjes së vendimit në parlament. Parlamenti shqiptar nesër ka provën. Nëse do të zgjedh drejtësinë dhe barazinë para ligjit, apo do të zyrtarizoj dy standardet e Ramës e do të marrë në mbrojtje krimin. Partia Demokratike dhe opozita qëndron në anën e drejtësisë dhe të barazisë para ligjit. Kryeprokurori Adriatik Lalla thot se antimafia italiane ka treguar lidhjet mes grupeve kriminale shqiptare që trafikojnë drogë në Itali dhe atyre që kanë për detyrë t'i ndalojnë. Lalla shpreh shqetësimin e tij se kufiri nuk është kontrolluar dhe mbështeti prokurorët që jetojnë zyrtarët e lartë. Ai kërkoi që ata të punojnë të pafriksuar. Hetimet antimafis italiane së fundmi kanë siguruar të dhënat se grupe kriminale shqiptare kanë trafikuar drejt Italisë tonelata lëndë narkotike, kanabis dhe shumë raste të tjerë. Kjo është realizuar me mbështetjen e individëve që kanë për detyrë goditjen e këtij krimi të rëndë. Kryeprokurori Adriatik Lalla ju shmang përmendjes së direkt të çështjes së deputetit Sajmir Tahiri, për të cilin prokuroria e krimeve të rënda kërkoi arrestimin. Por ai paraqiti ankesë për punën e organeve të tjera shtetërore në luftën kundër drogës dhe veçanërisht kanabisit. Një ankesë kryeprokurori e ka për policinë. Gjithashtu është e rëndësishme që të sigurohet një kontroll më i rreptë i vijës kufitare me mjetet që kanë në përdorim, me qëllim zbulim në kohë të rasteve të trafikut të lëndë narkotike. Faktet tregojnë se këto institucione, më së paku, nuk kanë përmbushur në mënyrë korrekte detyrimet e tyre. Sërish pa referenca, kryeprokurori ka folur për ndarjen e pushteteve. Por është shumë e rëndësishme që prokurori në çdo rast të zhvillojë hetimet i pandikuar dhe i pafriksuar, edhe në ato raste kur subjektet e hetimit janë zyrtar apo ish zyrtar të lartë. Gjykata la në burg për 20 ditë Nezar Seitin, antarin e bandës së abilajve që kërkohet nga Italia. Gjykata e dha këtë kohë prokurorisë të siguroj provat nga prokuroria italiane përse ekstradimin e tij. Nezar Seiti në dosjen e prokurorisë së Katanias ishte i skeduar si njeriu që kujdesej për infrastrukturën e trafikut të hashashit që organizonin vëllezërit abilaj. Prokuroria shqiptare duket se është vënë në garë me kohën për të vërtetuar akuzat ose për të ekstraduar në Itali një ndër antarët kryesor të grupit të abilajve, Nezar Seitin, i akuzuar nga autoritetet italiane si financieri i organizatës kriminale. Para ditën e së martës, gjykata e Tiranës caktoi një tjetër masigurie ndaj Seitit me 20 ditë burg, kohë gjatë së cilës prokuroria do të sjellë dosjen e Seitit nga Italia me qëllim ekstradimin e tij. Në seancën e së martës, e cila u zhvillua me dyert të mbyllura, prokuroria paraqiti në gjykatë vetëm urdhrin e arrestit të lëshuar nga gjykata e Katanias për Seitin, ndërkohë që gjykata vendosi të lërë afatin minimal prej 20 ditësh nga 40 ditësh maksimali në dispozicion të prokurorisë për të sjellë gjithë dokumentacionin e nevojshëm që do të mundsonte ekstradimin e tij drejt Italisë. Në fakt, pro ekstradimit dhe procedimit në Itali është edhe avokati i Seitit. Gjykata vendosi 20 ditë burg me qëllim ekstradimin. Ne jemi dakord me vendimin të bëhet një hetim sa më objektiv në shtetin italian. Ndërkohë të dielën e kaluar, gjykata e krimeve të rënda i la gjithashtu 20 ditë kohë prokurorisë së krimeve të rënda që të sillte prova ndaj Nezar Seitit, kësaj radhe jo për ekstradimin e tij, por për procedimin që prokuroria e krimeve të rënda ka regjistruar ndaj tij më 17 tetor, në të njëjtën kohë kur ka regjistruar dhe emrin e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahirit. Në përgjimet e prokurorisë së Katanias, Nezar Seiti listohej si antar i grupit abilaj që kujdesej për infrastrukturën e trafikut të hashashit drejt Sicilisë. Prokurorët që përfaqësojnë akuzën në procesin gjyqësor ndaj Emiliano Shullazit dhe bashkëpunëtorëve të tij janë bërë shkak për dështimin e seancës së radhës në gjykatën e krimeve të rënda.
Prokuroria Elizabeta Imeri, e cila është pjesë e grupit të hetimit në dosjen e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, nuk u paraqit në seancë, ndërsa kishte dorëzuar edhe një kërkesë ku kërkonte shtyrjen e seancës, pasi nuk mund të paraqitej për arsye objektive. Jo zyrtarisht bëhet e ditur se shkaki i mungesës së prokurores është pikërisht angazhimi në dosjen penale, ku është përfshirë edhe Sajmir Tahiri. Seanca e radhës ndaj Shullazit u la pas një jave, ku do të vazhdohet me pyetjen e dëshmitarëve të tjerë. Ky është Top Channel. Policia e Lezhës barë detajet në lidhje me atentatin ndaj Florian Dushkut, militanti i LSI-s që ishte plagosur edhe ditën e zgjedhjeve gjatë një incidenti në Shëngjin, ishte shënjestra e atentatit të së dielës po në këtë qytet, ndërsa personi tjetër që mbeti i plagosur, Samet Berçaj, është qelluar aksidentalisht. Policia ka shoqëruar 18 persona në komisariat për të zbardhur autorët e sulmit. Janë marrë videot e kamerave të sigurisë në vendngjarje, ndërsa me mbështetjen e forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Shkodër, është ushtruar kontroll në 7 banesa dhe lokale. 6 nxënës të shkollës së fshatit Kutalli në Urën Vajgurori janë elmuar nga ushqimi pas konsumimit të byrekut të blerë në një biznes privat pranë ambienteve të shkollës. Ngjarja ka ndodhur pas konsumimit të ushqimit një ditë më parë, kur nxënësit janë ndier keq dhe kanë kërkuar ndihmë mjekësore. Gjendja e tyre paraqitet e qëndrueshme pas ndihmës së marrë nga mjekët, ndërkohë që policia po ndjek në gjendje të lirë 60 vjeçarin, pronarin e biznesit ku blen ushqimet. 2 aksidente rrugore, njëri me pasojë vdekjen, ka ndodhur në kryeqytet gjatë paradites së të martës. Një 74 vjeçar që lëvizte me biçikletë në rrugën Hoxha Tasim u përplas nga një automjet. I moshuari ndroi jetë rrugës për në spital, ndërsa drejtuesi i mjetit në përpjekje për të shmangur aksidentin është përplasur me një pemë, duke rrezikuar edhe jetën e kalimtarëve në trotuar. Ndërkohë një tjetër i moshuar u përplas nga një automjet në zonën e njohur si Ishparku, teksa kalonte nga një ranë e rrugës në tjetrën. Një kamion turk që transportonte klandestin u ndalua në pikën kufitare të Kapshticës. Në kamionin e drejtuar nga një 54 vjeçar turk u gjetën 6 afgan. Mjeti ishte nisur nga Izmiri dhe pritej të ndalonte në Tiranë, përpara se të nisej sërish drejt vendeve europiane. Policia ka ndaluar deri tani 1200 persona që kanë tentuar të dalin jashtë Shqipërisë për të kërkuar azil në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Shumica janë kapur në aeroport dhe sipas policisë ka nisur përdorimi i dokumenteve të falsifikuara, kryesisht nga personat që kanë shkelur rregullat e Schengenit dhe nuk mund të udhësojnë. Shqiptarët po tentojnë të dalin jashtë territorit të vendit me dokumentat e falsifikuara me qëllim shmangjen e refuzimit të kalimit si pasojë e shtimit të masave anti-azil. Shumica e tyre rezultojnë përsëritës, ndërsa vetëm në aeroportin e Rinasit, gjatë 2 muajve të fundit janë arrestuar 30 persona për falsifikim letër njoftimesh e dokumentash, ndërsa 77 shtetas të tjerë janë proceduar në gjendje të lirë. Ky fenomen ka shqetësuar edhe autoritetet e huaja. Ambasadori i Britanisë së Madhe në Shqipëri, Duncan Norman, shkoi vetë në drejtorinë e policisë së Dibrës, ku i kërkoi uniformave blu të punojnë më shumë për parandalimin e azilkërkimit. Sipas tij, shumë shtetas nga ky qark me dokumenta të falsifikuara apo me pretendime si dhuna në familje e pretendime ekonomike, po kërkojnë azil në Britaninë e Madhe. Ndërkohë që prej gushtit kur kanë hyrë në fuqi edhe masat anti-azil, u është refuzuar kalimi rreth 1200 shtetasve, 800 vetëm në aeroportin Nën Tereza. Më shumë se 30 shtetas të tjerë janë proceduar për braktisje të fëmijëve në zonën Schengen, ndërsa masat anti-azil u ndërmorën pas marrëveshjes edhe me qeverinë franceze, pasi edhe ky shtet ka shprehur shqetësimin mbi numrin e lartë të azilkërkuesve. Masat e marra nga policia kufitare po mbikëqyren nga 7 oficerë të misionit Frontex që mbërritën në Shqipëri në fillim të shtatorit. Për të ndaluar azilkërkuesit, do të aplikohet një sistem i ri që prek shtetasit e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Nuk parashikohet rivendosja e vizave, por pas një kohe ende të pacaktuar, çdo person që do të udhtojë në fillim duhet të aplikojë në një sistem të quajtur Sistemi Evropian i Informacioneve të Udhëtimit dhe Autorizimit. Nëse ky sistem nuk të autorizon udhëtimin brenda 72 orëve, është e kotë të tentosh të hysh në vendet e Bashkimit Evropian. Pa vizë por me formular. Në një intervistë për Deutsche Welle, komisioneri i çështjeve të brendshme të BE-s Dimitris Avramopoulos sqaroi se Sistemi Evropian i Informacioneve të Udhëtimit dhe Autorizimit, ETIAS, nuk do të thotë rikthimi i vizave. Mesazhi i tij drejtohet shtetasve të vendeve të Ballkanit Perëndimor, të interesuar në mënyrë të veçantë për masat e reja të hyrjes në zonën Schengen. Brukseli i konsideron hapa historik lëvizjen e lirë dhe liberalizimin e vizave për shtetet e rajonit, të cilat nuk kontestohen me masat e paralajmëruara për kontrolle shtesë.
Ballkani Perëndimor është një rajon shumë i rëndësishëm dhe partner i afërt me Bashkimin Evropian. Qëllimi ynë është që të ruajmë këtë afërsi dhe të gjitha masat kanë për synim lëvizjen më të lehtë dhe kontaktet më të shpejta mes shtetasëve të vendeve të Bashkimit Evropian dhe atyre të rajonit. ETIAS Këmbgul Avramopoulos është një mekanizëm që duhet ta përdorin të gjitha vendet për nga udhtohet pa viza në hapësirën Schengen, duke përfshirë këtu dhe Kanadan dhe Shtetet e Bashkuara. Qytetarët që gëzojnë të drejtën e udhëtimit pa viza do të vazhdojnë të lëvizin në zonën Schengen, por do të kenë një leje, një dokument para se të hyjnë atje. Shtetasit e disa vendeve të Ballkanit Perëndimor reaguan me zemrim pas paralajmërimeve për rivendosjen e masave të reja, duke kujtuar vitet e pritjeve përpara ambasadave, procedurat e gjata dhe ndjenjen e të qenit qytetari dorës së dytë. Qeveria bën tërheqjen e parë ndaj masës së kontestuar të TVSH-s për të gjithë. Tashmë nga ky taksim do të përjashtohen bizneset që kanë një xhiro deri në 2 milion lek në vit. Ndërkohë publikohet edhe taksa e pronës, e cila do të jetë 50 euro për çdo 100.000 euro. Por bizneset dhe sidomos ato të luksit do të përjashtohen. Qeveria është tërhequr pjesërisht nga shtrirja e TVSH-s tek i gjithë biznesi i vogël. Sipas Ahmetajt, bizneset me xhiro deri në 2 milion lek nuk do të futen në skemën e TVSH-s, por do të qëndrojnë kështu si janë. Kjo do të thotë që përjashtohen ambulantët, tregjet e bashkive, zejtarët dhe në qoftë se sot janë gati 70.000 biznese që janë jashtë skemës së deklarimit të TVSH-s, gjithsej brenda skemës do të hynë vetëm 9.000, 61.000 do të ngelen sërish të përjashtuar për shkak të nivelit të tyre të ulët të xhiros nën 2 milion. Qeveria ka bërë publike për herë të parë edhe të shumë përfolurën taks për pronën. Sipas dispozitës së re ligjore, një familje e cila ka një apartament me vlerë tregu 100.000 euro, vitin e ardhshëm do të paguaj 50 euro taks prone. Duke ndryshuar metodologjinë e llogaritjes së kësaj takse nga një taks fikse që bazohet në sipërfaqet e ndërtesës e shprehur në metër katror në taks në përqindje e cila aplikohet mbi vlerën e tregut të ndërtesës. Taksa e pronës për familjet do të jetë 0.05% e vlerës së pronës. Fillimisht ajo do të zbatohet vetëm mbi ndërtesat, më vonë do të shtrihet edhe tek trualli dhe toka bujqësore. Për ndërtesat e biznesit, taksa do të jetë 3 herë më shumë. Tu sipërmarrja përfiton një lloj ulje të ngarkesës krahasimisht me atë që ka qenë taks fikse 400 lek për metër katror. Pas taksës së pronës, ndryshimi i dytë është ai që prek sektorin e turizmit, përkatësisht hotelet e reja me 5 yje. Për hotelet me 5 yje do të ndërtohen rishtas 6% TVSH për të gjitha shërbimet brenda mureve të strukturës akomoduese me 5 yje brand name. Këtë lehtësi e përfitojnë vetëm markat e hoteleve të listuara si brand name nga Organizata e Kombeve të Bashkuara. Paralelisht, hotelet luksoze përfitojnë përjashtim nga tatim fitimi. Përjashtimin nga taksa e ndikimit në infrastrukturë të investimeve të kryera për ndërtimin e strukturave akomoduese me 5 yje, duke e ulur normën tatimore në 0% për 10 vitet e para fiskale, për strukturat akomoduese, hotele me 4 yje dhe 5 yje. Nga porti i Durrësit, më shumë mallra shkëmbehen me Italinë dhe Rusinë. Gjatë këtij viti statistika tregojnë një volum të përgjithshëm tregtar prej 2.1 milion ton mallra në 63 porte të botës, ku nuk mungon as Turkmenistani. Rritja e shkëmbimeve tregtare me Rusinë ka ardhur kohët e fundit, ndërsa në rritje janë edhe shkëmbimet me Turqinë. Shtohet shkëmbimi i mallrave me Italinë, Rusinë dhe Turqinë përmes portit detar të Durrësit. Gjatë 9 muajve të parë të këtij viti, ky port ka shkëmbyer më shumë se 2.1 milion ton mallra me 63 porte të ndryshme nga vendet e mesdheut deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kina apo Brazil. Italia dhe Rusia zën 2 vendet e para përkatësisht me nga 21% të volumit të përgjithshëm të mallrave të transportuara me anije nëpërmjet portit, të ndjekura nga Turqia me 14% të shkëmbimeve, më pas renditet Malta me 7%, Greqia me 6%, Kina dhe Egjipti me nga 5% secila, e mëtej Spanja, Gjermania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Turkmenistani. Nga të dhënat e sektorit të statistikave në port, mësohet se anijet që janë nisur nga Durrësi apo kanë mbërritur në portin më të madh të vendit, kanë shkarkuar ose ngarkuar mallra të ndryshme në 63 portet e 20 vendeve të ndryshme të botës, ku kryesojnë Turqia me 16 porte,
dhe Italia me 12 porte detare. Aktualisht në portin më të madh të vendit po përpunohen 3 anije tregtare me ure, çimento dhe tuba plastik, ndërsa pritet të futen në kalata 6 anije të tjera me grur, çimento dhe nikel. Kërkesat e larta për impiantet e energjisë diellore kanë marrë një përgjigje nga Ministria e Energjetikës. Ato nuk do të vendosen në zonat e tokave bujqësore. Ndërkohë ata që do të vendosin impiante për ta përdorur energjinë vet u premtohen lehtësi fiskale. Interesi për energjinë diellore po rritet, por qeveria kërkon vetëpërmbajtje nga sipërmarrësit pasi tregu shqiptar nuk mund të përballojë sasi të mëdha të energjisë me kosto të larta. Në fund të fundit, tarifa paguhet nga konsumatori. Në këtë fazë ka incentiva për projektet e vogla deri në 50 MW dhe synohet të orientohen investimet në toka jo bujqësore. Jo çdo burim diellor mund të kthehet në burim të energjie, kur ka një bum kërkesash dhe kur kjo nuk është mbështetur me një skem të qartë, jo vetëm financimit projekte, sepse financim gjen sot, por nëse nuk ka treg likuid që do ta tërheqë këtë energji, këto mund të kthehen në një problem shumë të madh. Aktualisht 1 megavat energji diellore llogaritet në Shqipëri me një çmim 100 euro, shumë më shtrenjtë se sa energjitë e tjera. Për ata që do të vendosin panele fotovoltaike për vetë përdorim, po shihet mundësia e lehtësirave fiskale. Do të diskutojmë edhe me Ministrinë e Financës dhe brenda një kuadri më të harmonizuar të buxhetit, mbase të kemi mundësinë të bëjmë dhe përjashtime fiskale në të ardhmen për përdorimin e fotovoltaikëve, sidomos për konsumin personal në të individëve apo për konsumatorëve të vegjël. Për ndërtimin e rrugës së Arbërit me koncesion në garë është vetëm një ofertë e cila pritet të shpallet fituese. Kosto e ndërtimit të rrugës shkon në 254 milion euro. Kompania Gjoka Konstruksion është fituesja e koncesionit për ndërtimin e rrugës së Arbërit. Burimet të sigurta pranë autoritetit rrugor shqiptar bën me dije se oferta e paraqitur nga kjo kompani është pranuar dhe pritet shumë shpejt të bëhet shpallja. Vlera e përafërt e projektit është 33.6 miliard lek, ose rreth 254 milion euro. Kompania do të ndërtoj rrugën me fondet e veta dhe paralelisht do të ketë detyrim për ta mirëmbajtur atë derisa qeveria të shlyejë koston. Koncesioni që kërkuar në pranverën e këtij viti nga kompania Gjoka, ndërkohë dhe në tenderin e zhvilluar në fillim të tetorit, vetëm kjo shoqëri u kualifikua, ndërsa dokumentacioni për 2 kompanitë e tjera pjesëmarrëse në këtë garë u konsiderua i paplot. Rruga e Arbërit ka një gjatësi prej 73.5 kilometrash, nga këto rreth 20 kilometra janë ndërtuar me paratë e buxhetit. Volumi më i madh i punimeve ngelet i papërfunduar. Ndërtimi i këtij aksi bëhet sipas skemës 1 miliard euro, ku kompanitë do të investojnë vetë në vepra publike dhe do të paguhen nga buxheti i shtetit me këste. Tirana është futur në listën e qyteteve interesante të Europës, një listë e cila artohet nga revista spanjolle që i kushtohet udhëtimeve. Të veçantat e Tiranës sipas kritikëve spanjoll të udhëtimeve janë historia e saj, arkitektura e të gjitha llojeve. Tirana vazhdon të tërheqë vëmendjen e mediave ndërkombëtare, pas një seri emrash prestigjioze si Vogue apo Vanity Fair është spanjollja Condé Nast Traveler që poston fokusin e saj te kryeqendra e Shqipërisë, duke e cilësuar si një ndër qytetet më interesante të Europës. Revista e njohur e rendit Tiranën në krah të Barcelonës, Brukselit apo Birminghamit si një nga vendet më njohurse të momentit në kontinentin e vjetër. Faktori cool i Tiranës, siç parapëlqen ta quajë Condé Nast Traveler, është i përqendruar në zonën e bllokut, dikur lagja rezervuar elitës politike të vendit. Restorantet, kafenet që i krahason me stilin e Fifth Avenue, nisin përshkrimin e gjatë që vazhdo me vendet më të vizituara, të cilat japin Tiranës një dinamizëm të veçantë, i ofrojnë turistëve art e kulturë dhe i bëjnë ta njohin nga afër traditën, ndërtuar me elementet e modernes. Lexuesit orientohen drejt muzeve duke theksuar se si njëri prej tyre gjendet në një bunker bërthamor, ftohen tek piramida e mbuluar me grafite, por u kujtohet se nuk duhet të shkosh në një vend caktuar për të njohur me shpirtin e Tiranës. Vetëm një hap larg nga bloku, thot Condé Nast Traveler, sheshi Skënderbej dhe rrugët përreth tij mund të shndërrohen në rrugë arti. Nga të gjitha anët do të shohësh ndërtesa me vizatime në përmure, fasada të mbuluara me ylbere ngjyrash në harmoni të plot. Eja në Tiranë tani është këshilla e përcjell mes rreshtash, sepse më vonë do të jetë kthyer në mainstream. Në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Një shqiptare që i shpëtoi sulmeve terroriste 4 korrikun e vitit të kaluar në Nis të Francës tregon tmerrin që përjeton çdo ditë. Shumë herë lajmet përsëriten, edhe unë shumë herë pik televizor nuk e shikoj. Por ndërkohë depresioni është kthyer në një epidemi mes shqiptarëve. Sot jemi rreth 8.000 persona që janë paraqitur për të marrë shërbim.
Një raport në shkallë kombëtare tregon se mësuesit më të mirë janë në Berat, ndërsa mësuesit e Dibrës janë më të dobtit. Testimet mbi arsimtarët tregojnë se mësueset femra kanë rezultate më të larta se ato meshkuj. Rezultatet e këtij testimi nuk rrezikojnë vendin e punës së mësuesit, por e penalizon atë që të marrë pjesë në testin e kualifikimit dhe shtesën e pagës. Pas bukës, tashmë edhe fruta perime do të shpëtojnë nga qeset plastike. Ambalazhimi i akuzuar si ndodh si kryesori i mjedisit do të zhduket nga përdorimi edhe në dyqanet dhe tregjet e fruta perimeve. Sipas statistikave, në Tiranë përdoren rreth 100 ton qese në muaj. Zyrtari i lartë i Departamentit të Shtetit Hojt Brajani i dërgoi mesazhin më të qartë Serbisë duke folur gjatë një forumi në Beograd. Nuk mund të uleni në dy karrige, i tha ai serbëve, duke u referuar ambiceve të tyre për antarësimin në Bashkimin Evropian dhe nga ana tjetër lidhjes me Rusinë. Gjatë paradës ushtarake të organizuar në përvjetorin e çlirimit të Beogradit, presidenti serb Aleksandar Vučić përsëriti me krenari se vendi i tij synon antarësimin në BE, duke ruajtur njëkohësisht relatat të ngushta me Rusinë dhe Kinën. Por ndërsa bloku tregohet i rezervuar në komente njeriu që ndërmjetësoi me sukses krizën pas zgjedhore në Maqedoni, zëvendës ndihmën sekretari amerikan i Shtetit Hojt Brajani, u shfaq mjaft i drejt për drejt gjatë fjalës së tij në një forum ekonomie në Serbi, ku tha se vendet që duan të antarësohen në Bashkimin Evropian duhet ta dëshmojnë qartë asnjë gjë të tillë. Nuk mund të qëndroni ulur në dy karrige, sidomos nëse ato janë larg njëra tjetrës, deklaroi zyrtari i lartë amerikan duke theksuar edhe një herë se kjo nuk është normë në bashkësinë ndërkombëtare. Synimi i Shtetet e Bashkuara, tha ai, i cituar nga zëri i Amerikës, është që Serbia të jetë e përparuar, e qëndrueshme, e sigurt dhe integruar në BE. Ndaj ajo duhet të punojë me nismat që e afrojnë me Bashkimin Evropian. Nuk besoi se dhënia e imunitetit diplomatik për personelin e qendrës humanitare ruse do ta ndihmonte Serbinë që të përmbush synimet e saj të aderimit, shtoi diplomati i lartë amerikan. Washingtoni ka shprehur vazhdimisht qetësim për një qendër të emergjencave që Rusia menaxhon në qytetin e Nishit në Serbinë Jugore. Grupe perëndimore dhe analistë të ndryshëm e shohin atë si një bazë ushtarake të kamufluar që Kremlini e ka ngritur me qëllimin të mbikëqyrë interesat amerikane në Ballkan. Presidenti kinez Xi Jinping nuk i shpëton manis me kultin e individit. Ideologjia e tij u rrënjos në statutin e Partisë Komuniste Kineze. Në të njëjtin nivel si Mao Zedongi, udhëheqësi i Kinës superfuqi, po forcon pushtetin e tij. Xi Jinping është lideri më i fuqishëm kinez që prej Mao Zedongit. Partia Komuniste e Kinës votoi për vendosjen e ideologjisë së tij në statut, duke e ngritur kështu në të njëjtin nivel me atë të Maos, themeluesit të kësaj force politike. Vota unanime për ta përfshirë mendimin e Xi Jinping në dokumentin e rëndësishëm erdhi në fundin e kongresit të partisë që është takimi më i madh politik i vendit. Xi e ka cimentuar gradualisht kapjen e pushtetit që prej marrjes së postit në 2012 dhe ky zhvillim shënon kulmin e forcimit të pozitave të tij. Udhëheqës të mëparshëm i kanë parë ideologjitë e tyre të bashkohen statutit të partisë, por në asnjërin rast, duke përjashtuar atë të Mao Zedongit, filozofitë e tyre nuk ishin përshkruar si mendim, çka qëndron në majën e hierarkisë ideologjike. Vetëm Mao dhe Deng Xiaoping i kanë pasur emra të bashkuar me ideologjitë e tyre dhe emri Deng ju shtua statutit pas vdekjes së tij. Ideja e Xis për një erë të re të socializmit me karakteristika kineze është mënyra e partisë për të treguar se bota po shikon kapitullin e tretë të Kinës moderne. I pari ishte ai Maos që bashkonte vendin pas shkatrimit nga lufta civile. I dyti, pasurimi në epokën e Deng Xiaoping dhe era e re ka të bëjë me unitetin, mirëqenien, disiplinimin brenda kufive dhe forcimin e Kinës në rrafshin ndërkombëtar. Vendosja e mendimit të Xi Jinping në statut nuk kupton se rivalet tani nuk e sfidojnë dot njeriun e hekur të Kinës pa kërcënuar sundimin e Partisë Komuniste. Polemikat për shpërbërjen e forcave paraushtarake iraniane që ndihmuan aleatët në luftë kundër ISIS-it, sekretari i shtetit i ka vijuar edhe gjatë vizitës së tij në Irak. Autoritetet vendase nuk janë dakord me kritikat që Tillerson u drejton milicëve të Ashad